Ish-futbollisti Redi Jupi është i zakonshëm në panelin e emisionit Procesi Sportiv. Jupi ka kanalizuar diskutimin te sulmuesi Armando Broja sa i përket kombëtares. Në ndeshjen ndaj Anglisë tifozët e mbështetën Armando Brojën, publiku i ka qejf lojtarët që kanë potencial shumë të madh. Në fraksion të kohës apo zona të limituara ai mund të bëjë gjëra që nuk mund t'i bëjnë dot lojtarët e tjerë. Broja nuk e mbyll dot aksionin si pykë, ndryshe nga sa vepron Rey Manaj te kombëtarja. Sulmuesi i Burnleyt kur e merr topin kërkon të bëjë driblime, të asistojë, të bëjë shpërthime, të cilat jo gjithmonë kanë qëllim konkludimin në portë. Me lojën që kemi ne, nëse sulmuesi si nënç sa herë që merr topin dhe nuk na mbyll dot aksionin, kemi problem për të gjetur golin. Kontrollet e detajuara mjekësore kanë konfirmuar se Armando Broja ka pësuar vetëm një ndrydhje të kaviljes së djathtë, dëmtim që pritet ta mbajë jashtë fushës për një periudhë të shkurtër prej 4 apo 5 ditësh. Lajmi vjen si një lehtësim për sulmuesin e kombëtares dhe klubin e tij Burnley. Broja u dëmtua në sfidën ndaj Anglisë në Tiranë, ku u aktivizua në minutën e 75. Edhe pse qëndrimi i tij në fushë ishte i kufizuar, ai u shfaq tepër i motivuar për të lënë përshtypje pozitive. Megjithatë, momenti jo i mirë psikologjik që po kalon duket se e shoqëroi dhe në këtë ndeshje, teksa një duel e detyroi të largohej mes lotësh me barrel nga fusha, duke shkaktuar frikë për një tjetër dëmtim serioz. Fatmirësisht, shqetësimet paraprake nuk u konfirmuan. Bëhet fjalë për një dëmtim të lehtë, i cili do të rikuperohet brenda pak ditësh. Kështu, Broja pritet të rikthehet shumë shpejt stërvitjes dhe të jetë në dispozicion të trajnerit për ndeshjet e ardhshme të sezonit në Premier League. For the player. Thank you. Jani? Atëherë mirëmbrëma, faleminderit që keni ardhur në konferencën për media të kombëtares shqiptare. Jemi me trajnerin Silvinjos pas ndeshjes Shqipëri-Angli, i cili do të përgjigjet pyetjeve tuaja. E nisim me një pyetje Sabina, të lutem. Mirëmbrëma, Sabina Mete, RTS Sport. Mister, së pari urime për kualifikimin, ndonëse rezultati sot nuk ishte ai që ne e kërkonim, megjithatë morët sinjale pozitive për skuadrën. Sa e mundur është që kjo Shqipëri të ndërrojë botërorin 2026? Tashmë gjithë vëmendja është në fazën e play-offit. Congratulations on going through the playoff. Even though the result that we got today was not the one we wanted, but what do you think? How possible is this that this Albania can dream about going to the World Cup? Përshëndetje. Yes, the result it wasn't the best one, of course not. What I have to tell you, so we face one of the best national team, you know it. So it was difficult to manage the tactical system, but they did really well. They did really well. The first line, we're talking about Broja, Uzuni, Laçi, even Bajrami. Behind them, we've got Ramadani and Asllani. They did absolutely unbelievable work protecting the team until 70 minutes. So we are 0-0, but it was really difficult. They are unbelievable sides, great players, great coach as well. So they're absolutely different level. They are thinking about to go to the semi-final and final of the World Cup. I'm absolutely sure. But as you said, so I'm very proud about my players. They did really well, even not just tonight, but in the way to go to the playoffs. When you're talking about playoffs, yes, everything is possible. We are very proud to play that kind of games. This is the first time in our history for Albanian national team, for the country. So we have to wait for the draw and try to prepare the team. Thank you. Në fakt nuk ishte rezultati më i mirë që mund të merrnim, por kemi luajtur kundër një nga ekipeve më të mira në botë. Dhe ishte pak e vështirë të konfrontoheshe me sistemin e tyre taktik dhe mënyrën se ishin vendosur. Në linjën tonë të parë lojtarët kanë bërë një ndeshje shumë të mirë, Hoxha, Laçi, Nedim Bajrami, Uzuni dhe më pas tyre vinte Ramadani dhe Asllani, një organizim shumë i mirë i ekipit, por realisht ata janë një ekip i pabesueshëm, shumë niveli i lartë, nivel komplet tjetër. E theksoj që ata janë një ekip e cila i cili synon që të fit, që të shkojë në gjysmëfinale apo në finale dhe të fitojë ndoshta edhe Kupën e Botës. Por jam shumë krenar për të gjithë lojtarët e mi. Um, do duhet të presim patjetër um, shortin javën tjetër, por çdo gjë është e mundur sigurisht edhe duhet përgatitemi më pas për për atë çfarë na pret në play-off. Manto? Manto Prokopi, Syri Televizion. Për mbi 70 minuta luajtëm shumë mirë me Anglinë dhe i vumë në vështirësi duke humbur një rast të pastër me Hoxhën. Sa pishman ose sa keq u vjen për atë rast dhe si është gjendja e Brojës, edhe pse është ndoshta pak herët, por For 70 minutes we played very well, even though even we had a very good chance with Hoxha. Do you feel sorry for that moment and that we couldn't score? And the second question is how is Broja doing? We know it's really early to say, but do you have any information? Yes, I'm agree with you. So 70 minutes really good. You are in the match. We are in the match. So when you face that kind of teams, you have to stay in the match. So I'm talking about. So if you just lose your mind, if you not have a high level concentration, so in 10 minutes that kind of players they kill you. They make score three, four times and you said 50 minutes, 20, 25 minutes of the game, you said nothing to do anymore. So I'm really proud, as I said before, of my players. Did really well. That's our level. We are growing. We are doing really well. Now we have to prepare to the playoffs. When you're talking about Broja, yes, I didn't speak to him. And even to the doctor, yes, he was limping inside of the dress room. Fingers crossed, nothing. He came back, maybe came back to the England to still play for Burnley. But I will speak to the doctor later. Jam dakord, në fakt kemi bërë 70 minuta shumë të mira, ishim në lojë deri në atë moment sepse duhet të jesh kur përballesh me një kundërshtar të këtij niveli, duhet të jesh në lojë në mënyrë që të kesh mundësi të bësh një ndeshje të mirë. Nëse humbet përqendrimin në momente të tilla, ata kanë në nivel të tillë lojtarësh që për 10 minuta të vrasin, të shënojnë 3-4 gola edhe më pas minutat e tjera që mbeten ti nuk ke çfarë të bësh më. Mendoj që lojtarët kanë bërë një ndeshje shumë të mirë, tani duhet përgatitemi për atë çfarë na pret në lidhje me play-offin. Për sa i përket Brojës, nuk kam folur ende me lojtarin apo me doktorin. Besoj që ai do dojë të kthehet sigurisht në Burnley dhe shpresoj që të marrë edhe minuta edhe të ketë aktivizim. Hi Sylvinho. I just wanted to ask, at half time, one of your players swapped shirts with one of the England players. It's a pretty common thing that happens in football now, but I just wondered what you thought of that. Can you say again? Do you understand everything? Sì. Dimmi. Uno dei nostri giocatori ha cambiato le maglie con uno dei giocatori di Inghilterra, Aslani con Bellingham. Yeah. How about the question? Aslani, they changed the Sì, t-shirt. dopo la prima parte, 15 minuti del half time. How about the question? So they swapped shirts at half time, which does happen quite a lot. Ah, right, I got it. But do you like it? Obviously during the match. I got it, I got it, I got it. Yeah, I didn't understand because the situation is not normally. I don't know. The time when I used to play, that kind of things happen. I remember now someone when I played for Boston, I say, because I remember we've got two T-shirts for a game, for a match, without you pay anything. Talking about Barcelona a long, long time ago. So you can change two T-shirts there each match. No, I think it's normal. No, no worries about it. We're talking about unbelievable players. No, for me it's not no problem at all. Nuk e di nëse keni vënë re, por në pushimin e pjesës dy pjesëve, dy lojtarë, një lojtar i Shqipërisë dhe një lojtar i Anglisë kanë ndruar fanellat me njëri tjetrin. Si ju duket kjo si gjë, pavarësisht se është diçka normale që ndodh. Në fakt nuk e di, nuk e kam vënë re, por edhe kur kam luajtur, kam qenë lojtar, ndodh se shpesh herë ne kishim dy bluza të cilat i kishim të dhuruara nga klubi, edhe mund të ndodhte shumë herë që mund të ndroheshin që në pjesën e parë, kështu që nuk ka asnjë lloj shqetësimi për këtë gjë. Mirë, faleminderit. Kjo ishte edhe pyetja e fundit. Faleminderit për vëmendjen dhe natën e mirë. Thank you very much. Thank you for your presence. Good night.